Deri në orën 13, të mesditës së të shtunës, qytetarët dursak, si kudo në vend, mund të lëvistin nga shtëpit për të blerë produktet e tyre të përditshme. Në nëzitime kohën dhe në përpjekje për të blerë ushqimet e dukura në mbrojtje të shëndetit në këto ditë vështira të pandemisë globale të COVID-19, qytetarët së pari janë drejtuar tregjeve të fruta perimeve. Në tregun e madh të fruta perimeve në qytetin e Durrësit, aty ku ndali sot kamera e televizionit Adrianet, shihet qartë se raftet janë zbrazur sa po ora ka shënuar 12. Qytetarët që përpiqen të blejnë çdo gjë që u nevojitet, duke u përballur pikë së pari me çmimet e larta. Me gjithë kontrollet e autoriteteve përgjegjëse, ku nuk kanë munguar dhe gjobat e vendosura për tregtarët që akuzojnë me çmimet, qytetarët konfirmojnë se çmimet vijojnë të jenë të larta. Të gjithë rrit. Jo shumë, po ka 2-3 lekë, 5 lekë, flasë me 3, ve me të vjetra, ishin rrit. Tje i ka marë protokollat, ka i 1400 i mora ka 2000. Këta i 1000 lekë. Tje i nga 500. Nesën, duhet me i marë, po me dekë. Ja të kujke, me 800, 400 i në lartë. Speca 3500 lekë, vjetra. Se di, 3500 lekë për mua shumë, 3500 lekë. 7500 me 6500 është mish i gicit. Me gjithë, kjo është situatë. Në brendësi të tregut, distancat e qëndrimit të qytetarve nga njëri tjetri vijojnë të mos respektohen dhe këtë e thonë vetë ata. Më beter s'ka, edhe sot ne ka fut smunjen, më forë se ditë tira. Këtu s'ke ku merë tonë njitun, tonë tu që fri njëri ditë të nëhonë. Me gjithë masat e mara, ku nuk kanë munguar prezenca uniformave të policisë dhe të punonjësve të bashkisë, shihen qartë që qytetarët qëndrojnë afër njëri tjetrit. Me shqetësimin e vazhdueshëm të rrezikut nga infeksioni i COVID-19, me rritjen e çmimeve që jo gjithmonë e përballojnë, nuk mungojnë dhe urimet e dhëna që gjithçka të mbaroj shumë shpejt. Po s'kan fajë se ju nesër keni mund për një pamunë sot do. Ku hes të marrë në rrugë zotit djive.